Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në A2 CNN, mirë se erdhët në A2 Debat. Shkurti është muaj kur zakonisht virusi gripit shënon pikun e tij, por ajo që e bën situatën alarmante është numri I personave që kanë humbur jetën nga gripi, I cili ka shkuar në 3 në këtë fillim muaji. 3 viktimat kanë qenë të shtruar në sanatoriumin Shefqet Ndroqi, ndërkohë edhe persona të tjerë janë shtruar në këtë spital në gjendje të rënduar si pasojë komplikacioneve nga gripi. Por Silva Bino, shef e departamentit të sëmundjeve infektive në Institutin e Shëndetit Publik, tha sot në një dalje për shtyp se gripi ka intensitet mesatar në rritje dy javët e fundit. Të sëmurët vuajnë nga infeksionet respiratore akute, të cilat kanë shkuar në 19.000 raste, por është situatë ngjashme me vitin që shkoi dhe virusi që qarkullon është AH1N1. Edhe pse ditët e fundit është aluduar se në vend po qarkullon gripi I derrit, Bino është munduar të qetësojë të gjithë duke e mohuar se gripi që deri tani ka shkaktuar 3 viktima nuk është grip derri. A jemi në epidemi dhe a Shqipëria aftë të përballojë një situatë të tillë shëndetësore? Si reagojmë ne ndaj gripit? A duhet ta marrim këtë sëmundje virale pak më seriozisht? A mund të vaksinohemi kur vendi është I përfshirë nga epidemia e gripit. A është virusi AH1N1 gripi derit? Për situatën aktuale, për mënyrën si ta parandalojmë, kontrollojmë, kujdesemi nëse prekemi nga ky virus dhe shumë pyetje të tjera që na shqetësojnë në këtë situatë, jemi sonte në studio me doktoreshat Naeda Çomo, mjeke infeksioniste në Spitalin Infektiv në QSUT dhe Erma Çobaj, pediatre. Mirëmbrëma, mirë se erdhët në A2 CNN. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Atëherë unë doja ta nisja me ju, doktoresh, kur është epidemi? Kur quhet që jemi në epidemi? Dhe a jemi momentalisht me 19.000 të prekur? Unë filloj nga fillimi I bisedës tuaj, që së pari ju falenderoj për ftesën, komplimente për emisionin, dhe dyta, duke cituar Silva Binon, keni cituar një person të rëndësishëm të Institutit Shëndetit Publik, I cili mbulon në këndvështrimin e Shëndetit Publik, popullatën në mbarë shqiptare. Ju bët disa pyetje, dhe natyrisht do kemi kohë për t'i diskutuar gjatë emisionit, por a jemi ne në epideminë e gripit? Sigurisht ne jemi në kohën e gripit, pra jemi në muajt që gripi duhet të vi, a I ka ardhur. Është normale që ta kemi. Është sezon normal, por sigurisht që ajo që ne bëjmë thirrje nga ana e popullatës është që të përpiqemi të ulim numrin e personave që munden që mos të smuren nga gripi. Natyrisht që është infekcion viral që përhapet nëpërmjet spërkleve, nëpërmjet rrugës ajrore. Kështu që ajo që përmendet pak më lartë që sa mund të mbrohemi ne, sigurisht që kjo lloj mbrojtje në rrugë ajrore është relativisht e vështirë për arsye se njeriu gjën e parë që bën është frymëmarrja dhe nuk mund ta shmangit dot shkuar në punë, shkuar në çerdhe, në përkopshte, në përshkolla ose duhet dalim me maska. Ose duhet dalim me maska, që kërkon në emancipim të madh të popullatës për dalë me maska në kushte normale. Me 19.000 raste, pra jemi në epidemi apo jo? Absolutisht jemi në hyrje të epidemisë së gripit, në atë që quhet gripi sezonal, pra në kohën e vet të fillimit. Natyrisht muaj dhjetor që pak I ngrohtë dhe ngrohtësia ishte në disfavor të sëmundjes. Janari me temperaturat e ulta dhe me preferencën që ka për të prekur nga për të joshur nga virusi I gripit, dhe shënoj pikërisht shtimin e numrit të rasteve të smur me grip, e cila kërkon një evidentim nga ana mjekësore që është numrit smurve që ju bët pyetjen. Pra duhet kesh një numër të caktuar në mbar Shqiprin, që investigohet nga Instituti Shëndetit Publik, apo nga drejtorit rajonale për katse, duhet kesh personat të smur, dhe sigurisht duhet kesh mostrën e ekzaminuar e cila konfirmon. Në këtë lloj situate konfirmohet që jeni në situatë gripi dhe jo çdo personi që smuret me shenjat e gripit, ti do e mos ke për të marrë ekzaminimin për ta konfirmuar nga ana mjekësore. Kur e marrim ekzaminimin në fakt? Atëre ka tre shkallë që vizitohemi nga ana mjekësore, e cila unë do desha ti të rriqe vëmendjen telespektatorëve tuaj, që vendi I parë ku bëhet vizita mjekësore është mjeku I familjes, ose mjeku pediatër. Doktoresha po e ulë fjalën. Po, po, okay. Do të jo, vazhdoni dhe pas shpjegimit tuaj vazhdoni. I pari është mjeku I familjes për një situatë, po themi normale, thonjza të gripit. I dyti është mjeku specialist për katës në për poliklinikat e specialiteteve, qoftë në Tiranë apo qoftë në Barethe, dhe e treta është shërbimi terciar apo shërbimi spitalor. Megjithatë, një pjesë e njerëzve preferencën e kanë për të ardhur në urgjencat e spitaleve, ku fluksi është më I madh, ku kontagjozit, pra rreziku për të infektuar, për të ngjitur, tamam për të ngjitur, është më I lartë, kështu që preferon një vend që e ke më të ngushtë si zonë,
e merr shërbimin relativisht më të shpejt dhe natyrisht që në spital ka vend për të shkuar ata persona që janë më të rënduar nga ana mjekësore ose ata që bëjnë ecuri të komplikacioneve të kësaj smundje, duke kaluar, duke I thënë pak dashnë çik vonë. Po, patjetër. Unë do doja ti drejtohesha doktoresh Ermës, vjen nga një poliklinik e madhe këtu në Tiranë, që është ajo numri 10, ka fluks, domethënë kur ka filluar të ndihet ky fluks I madh I cëmurëve me grip, dhe cilat janë moshat më të prekura? Patjetër që ka fluks, sidomos mosha pediatrike është një që ju merreni ekskluzivisht me ta në fakt. Në përditshmërinë tonë është mosha që është shumë e prekur nga virozat e stinës aktuale, është parë një rritje e fluksit, sidomos tani në ditët e para të janarit, tani në vazhdim, por ashtu si tha edhe doktoresha, është e rëndësishme që gjë e parë që të ekzistojnë është pediatri, mjeku I familjes, jo direkt për një temperaturë apo për një bronkit të thjeshtë, neve të shkojmë direkt në urgjencën e Tiranës. E para fluksi I madh që është aty dhe duhet patjetër që ta vlerësojmë edhe në shtëpinë tonë me fëmijën tonë rastin që a duhet ta çojmë direkt në urgjencën pediatrisë apo më mirë ta sjellim pranë qendrës shëndetësore te pediatri që e ka ndjekur dhe gjatë gjithë kohës, domethënë fëmijën dhe është më njohur me smundshmërinë dhe fazat se si fëmija ka kaluar. Përveç kësaj, nëpër poliklinika të Tiranës, në disa poliklinika të Tiranës, është vendosur shërbim 24 orë, që është shumë rëndësishëm, sepse në këtë mënyrë ndihmon jashtëzakonisht shumë pjesën e urgjencës dhe fluksin e madh që ka atje, dhe është një mënyrë shumë e mirë për ta shpërndarë punën edhe pra nëse dikush ka problem mund të shkojë edhe gjatë natës. Edhe gjatë natës 24 orë ka shërbim të specializuar nga pediatër në disa poliklinika të Tiranës, 10-ta është një ndër poliklinikat që ka këtë shërbim 24 orë. Po thjesht një shërbim që fëmijët mund të marrin edhe në urgjencën e Tiranës, ndërkohë që nuk ka nevojë që të presim radhë të gjata. Dhe për një temperaturë, sepse prindrit, si thash, shqetësohen për një temperaturë relativisht jo shumë shqetësuese për fëmijën dhe çojnë direkt sepse mendojnë që në atë orë 37 apo 38. Po, dhe në atë orë mund të mos e gjejnë shërbimin pranë qendrave shëndetësore. Patjetër që mund të vinë në qendra shëndetësore, kanë një shërbim të specializuar dhe shumë të mirë 24 orë. Ju kanë ardhur fëmijë me në gjendje të rëndë dhe jam kurioze, besoj edhe teleshikuesit, a ka simptoma të veçanta ky virus I këtij viti? Nga I vitit kaluar, çfarë e dallon? Në përgjithësi. Se në fakt nga të njohurit, nga kolegët dëgjojmë gjëra të ndryshme, po paraqitja e simptomave është pothuajse një temperaturë lartë, dhimbje kokës, të falesh, themi, një këputje trupore, ka pasur të vjella, diare. Këto kanë qenë shenjat kryesore, domethënë të gripit, që janë paraqitur edhe fëmijët, bronkite, vështirësim frymarrje. Megjithatë, tre viktimat nuk kanë qenë fëmijë. Dhe ne urojmë që të mos ketë asnjë të tillë. Kanë qenë të rritur në një mosh që ne mund të themi të fortë, që mund ta përballojnë gripin. Çfarë ka ndodhur në sinën tieni? Natyrisht që gripi është smundje edhe e lehtë, dhe e mesme dhe e rëndë. Është edhe vdekjeprurëse. E lehtë do thotë që një pjesë jo e vogël e popullatës e përballon në kushte shtëpie ose edhe qoftë në kushte pune ku janë njerëzit. Forma e mesme qëndron në kushte shtëpie duke marrë vizitën mjekësore. Dhe ajo që u përmend pak më parë nga doktoresha pediatre është që smundja nuk fillon natën. Që njerëzit dynden në urgjencë natën. Smundja është 24 orë në 24 orë. Natyrisht, nëse ti shkon vet apo çon fëmijën tënd, të më falësh që hyra në zonën e pediatris, ti zgjedh të shkosh para dite, ti zgjedh të shkosh mbas dite, ndihma që merr është më e shpejtë. Është më saktë sepse e ke kohën shumë të gjatë që mjeku të merret me ty nga ana profesionale, por ndodh një problem që dita njeriu është më I qetë, natën fillon të trëmbet. Dhe fluksi më I madh I personave që dynden nëpër urgjencat e spitaleve është pikërisht nata. Ti nuk je smur natën, je smur edhe ditën. Po pse na trëm kaq shumë nata? Nata të trëmë, sepse ti ke realizuar gjithë detyrat e ditës dhe natën mendon që është errësirë dhe sëmundja do tjetë relativisht më e frikshme. Ka një problem që njerëzit duhet të qartësohen tani që jo të rinë në shtëpi, duke shkuar në farmaci dhe duke marrë medikamente, duke thënë që unë po e kaloj të situatë, sepse dalim të pyetja që bëhet ju që kush është ky njeriu që e kalo ka rënd deri në vdekje, dhe kur themi vdekje, me thënë vërtetën është piku më I rënduar I situatës së smundjes. Dhe kur thuhet fjala që gripi është edhe smundje vdekjeprurse, do të thotë që
nuk e gjykon dot personi vet, nëse situata që ai është smur apo ka një person të afërm, është në gjendje të lehtë, të mesme apo të rëndë. Natyrisht që në situatën që jemi kemi edhe grip, kemi edhe ato që quhen katare stinore. Po. Rufat stinore. Mm-hmm. Diferenca është që gripi të zë një herë në stin, e dyta, gripi ka temperaturë të lartë, që shkon në shifra shumë të larta. 39-40, ka skuqje të syve, ka sekrecione nga hundët, ka dhimbje fyti, ka dhimbje të artikulacioneve, dhe të gjitha këto janë shenja që futen të gripi. Me gjitha të, nuk mund të thuash vetë që unë jam smur nga gripi. Duhet të thot ai që bën vizitën mjekësore për të cituar që është grip apo jo nga ana mjekësore. Dhe ajo që unë do vlerësoja, besoj bashkë me doktoreshën, është që smundja ka dhe komplikacione. Dhe kur vjen puna te komplikacionet, atëherë situata bëhet më rënduar nga ana mjekësore. Tre janë komplikacionet madhore për të rriturit. Doktoresha e ka zonën për moshën pediatrike, është infeksionet e aparatit respirator, pra mushkrive, dëmtimet e zemrës, po e them pak në gjuhë popullore, siç është miokarditi, dhe e treta është prekja në sistem nervor qendror, që është meningiti apo encefaliti. Atëre, tre këto komplikacione, nuk mund të thuash që është smundje kaq e lehtë. Dhe ku prek organe kaq të rëndësishme, duken të frikshme në fakt, kur e dëgjon. Janë të frikshme, sepse smuresh në situatë rënduar, të prekin, dhe me gjitha ke dhe vdekshmëri. Në citimi që bët juve, për ne edhe një rast që bën vdekje, është shumë, sepse është një njeri që ti ka vdekur në një smundje. Dhe është një jetë e humbur, për cilën unë nuk mund të bëj dot gjykime lidhur me çfarë ka ndodhur me një person, po një person I rritur nuk mund të rëndohet brenda 24 orëve. Ndoshta një fëmijë I vogël mund të evoluojë brenda orëve. Ndërsa një I rritur përjashton të rriturin që ka smundje kronike, që mund të dohet ta ceknim ndoshta patjetër. Tani ose pak. Patjetër, mund të vazhdonim logjikën tuaj. Atëherë, në parimin e gripit është që smundja vjen dhe çfarë bëjmë ne për të smundje? Sepse vjen, është në stinin e vet, është me rrugë, përhapet me rrugë ajrore, atëherë a kemi ndonjë gjë ne për të bërë te kjo smundje me që po flasim kaq shumë? Sigurisht që kemi. E para është parandalimi, që është profilaksia. Do thotë kryerja e vaksinës në periudhën shtator, tetor, nëntor, e cila është një vaksinë që është ofruar thalas nga shteti për grup moshat saktuar. Mm-hmm. Për fëmijët, a? Për moshat mbi 60 vjeç. Me qemi të vaksinimit dhe do të rikthemi. Për moshat mbi 60 vjeç, do më thonë në statusin e pensionistit dhe të gjithë ata të cilët kanë sëmundja kronike, të cilët po. Do më thonë, ta theksojmë edhe për ata që janë 60 vjeçar, po, por që kanë sëmundja kronike. Janë falas, vaksinat janë falas, vetëm duhet të shkosh tek mjeku I familjes dhe ta bësh, po. Dhe kaq. A ka efekte anësore vaksina e gripit? Ja. Ja, vaksinë e gripit nuk ka efekte. Shumë njerëz tremben edhe nga kjo. Është çështje e nuk është vetëm neglizhencë, afeksioni që ke për procesin e vaksinimit dhe sa dëshiron që të mbrohesh që të jesh të bësh sa më një jetë kualitative e para, që mos jesh I rrezikshëm për personat e tjerë që e transmeton me rrugë aerogjene dhe e treta, brenda familjes ose brenda njerëzve tu të afërt, ke dhe njerëz që kanë atë që përmendi doktoresha, smundje kronike. Tërë grupi I smundjeve kronike është ofruar vaksina për të bërë falas nga shteti dhe pse futet ky grup e para, ose më sakt, cilët janë këta persona që e kanë të mbuluar vaksinën. Ata që vuajnë nga smundje e sheqerit, që është smundje kronike, diabeti mellitus. Ata që vuajnë nga smundje kronike të aparatit mushkrive. Ata që vuajnë nga smundje kronike të aparatit të zemrës. Ata që vuajnë nga hemodializa, pra nga smundje kronike të veshkave. Ata që kanë një smundje imunodeficitare tjetër, pra është një grup I madh, pra moshat geriatrike, pra moshat e treta, në gjuhën mjekësore që e kanë të mbuluar falas nga shteti. Është dhe grup mosha e fëmijëve të vegjër, doktoreshë, mosha pediatrike që e kanë të mbuluar. Po, dhe vaksinimi për fëmijë do të thonë fillon fare shpejt, që në moshën që në maternitet, por ato mund janë të vaksinohesh. Jo, kur mund të vaksinohet një fëmijë nga gripi? Atëherë sa herët? Në çmosh pediatrike. Po, besoj vaksinat e gripit them që duhet të ketë një farë pikurie fëmia që të fillojë që të bëj vaksinat e para, po ndoshta pas vitit të parë? Po, patjetër, pas vitit të parë. Apo dhe më herët? Jo, më të rritur.
rreth moshës 2 vjeçare mund të fillojnë të vaksinohen. Megjithatë, nëse ne nuk vaksinohemi, prap kemi mundësi si të mbrohemi nga gripi? Domethënë, cilat janë masat që ne mund të marrim? Ne doktorët jemi për ata që nuk janë vaksinuar. Për ata që janë vaksinuar, kujdeset vaksina. Është kujdesur vaksina për ata. Si mund të mbrohemi? Sigurisht që kur themi si mund të mbrohemi, është mos frekuentimi I spitaleve për të parë të afërmit e tu. Mos frekuentimi I qendrave shëndetësore në qoftë se nuk e arsye për të shkuar 5 veta për të vizituar një familjar tëndin. Mos frekuentimi I vendeve publike që kjo është pak e vështirë për të bërë, por në fund fundit aty ku ti shikon që ka shumë persona të smurë dhe ti quesh person risku në kuptimin e probabilitetit që ke për të smurë nga gripi, fillon të shmangesh o duke mos hyrë te ai vend ose duke përdorur maskën dhe gjërat e tjera mbrojtëse kundër gripit përveç vaksinës nuk ka. Ama vëmendja e personave që fillojnë të smuren të kohë me temperaturë, që kanë sidomos si bëthirje atyre që kanë sëmundje kronike, por natyrisht dhe atyre që janë të shëndetshëm, por kanë temperaturë të lartë, të paraqiten për të bërë vizitën mjekësore dhe është më mirë të vizitohesh te mjeku jo më I mirë, se sa të mendosh që... Të mos vizitohesh fare. Të mos vizitohesh fare. E dyta, nëse ne përmendëm mjekun e familjes që bëhet vizita, sigurisht kur mjeku I familjes e mendon që ti duhet shkosh për të referuar në urgjencën e spitalit, nuk diskutohet që spitali për të kategori njerëzish është qoftë urgjenca e të rriturve dhe qoftë urgjenca e pediatrisë. Pra ti lëm vend për të ardhur në për urgjencat e spitaleve, atyre personave që realisht duhet të vinë në kushtet spitali, që vërtet ka nevojë. Le të kthehemi tek tre personat që kanë humbur jetën. Vuanin ata nga sëmundje kronike në diendin tuaj? Unë nuk mund të përgjigjem për disa njerëz që s'i kanë vizituar nga ana mjekësore, për arsye se nuk kanë qenë në... Unë mund të them një gjë që në shërbimin ku unë punoj, paraqiten rreth 170 persona të smurë me grip. Ose po them pak më pak, po 170 është një shifër. Gjë që nuk është normale që në urgjencën e një spitali të paraqiten 170 persona, sepse një pjesë e këtyre e kanë mundësinë për ta marrë ndihmën mjekësore në te mjeku I familjes apo te specialisti përkatës dhe t'ia lënë vendin atyre që janë të smurë më rënd. Ktu lind pyetja, kush e vendos që cili I smurë do vinë në spital dhe cili jo? Natyrisht, nëse e vendos vetë personi, është pak e vështirë. Nëse e vendos mjeku për të referuar, sigurisht që është një referim më korrekt nga ana mjekësore. Dhe e rëndësishme është që njeriu të marrë në kohën e dur, ndihmën e dur, duke u referuar me mjekim ambulatore, pra në kushte shtëpie, duke ushtruar në spital dhe unë përmenda pak më lart që gripi ka komplikacione. Të reforma e komplikuar, pra që rëndohet shumë më tepër, pa diskutim që e ka vendin në spital, ata shtrohen në pavione, në klinika, ata shtrohen në reparte terapie intensive ose reanimacioni, aty ku trajtohet I smuri më I rënduar nga ana e situatës së vetë gjendjes fizike që ka. Doktoresha Ajata foli për komplikacionet që gripi jep tek të rriturit. Cilat janë ato që hasim më shpesh tek fëmijët e vegjël, me cilët ju merreni përgjithë? Janë komplikacionet në përgjithësi në rrugët respiratore. Ato janë më të shpeshta që ne hasim tek fëmijët, ashtu si tha doktoresha Ajata, fëmijët kanë diçka ndryshe nga të rriturit. Ata mund të përkeqësohen në një periudhë kohë më të shpejtë. Domethënë brenda ditës në mëngjes mund të kemi vizituar një fëmijë që ka një bronkit të thjeshtë, jo shumë të komplikuar, ama në darkë ai mund të bëjë një komplikacion akoma më të madh dhe prandaj themi që fëmijët duhet të jenë gjithkohës në kontroll, ndryshe nga monitoruar ndryshe nga të rriturit. Kryesisht më thatë janë infeksionet respiratore. Megjithatë keni pasur raste me encefalit gjithashtu sepse dhe ajo është. Rastet me encefalit. Ndoshta hyra pak në profesionin tuaj me këtë pyetje. Jo, rastet me encefalit domethënë janë raste të cilat të ralla dhe që domosdoshmërisht do të shkojnë domethënë të trajtohen pranë në spitaleve, jo në qendra shëndetësore. Megjithatë kur duhet të bjerë ai alarmi tek prindi dhe duhet të vrapoj, ta çojë në urgjencën e QSU-s për shembull. Pra një temperaturë e lartë e zgjatur, e cila nuk fëmia nuk ka reaguar nga ndihma e parë që ka marrë, që nuk zbret, po, dhe që nuk ka reaguar edhe pse është vizituar disa herë në qendër shëndetësore, është mbajtur në kontroll dhe nuk ka përmirësim, atëherë po mund të paraqitet në spital për të marrë një
për kujdesje akoma më të detajuar dhe më profesionale. Ndoshta për të bërë edhe analizat më të tëshme, ekzaminimet më të tëshme. Ne do të rikthehemi në studio më njëherë pas publicitetit. Jemi rikthyer në studio dhe unë doja t'ju drejtohesha ju, doktoresh, si reagojnë shqiptarët ndaj gripit? Reagimi është shumë I madh me përgjegjshmëri. Apo jemi pak të përgjegjshëm nëse ti thua që ka ndodhur një apo dy vdekje. Menjëherë alarmi bëhet I madh, frika shtohet. Ka panik pastaj. Paniku bëhet shumë I madh dhe vrapojnë për të bërë vizita mjekësore, mendojnë që pse nuk janë vaksinuar etj. Më radh, por kjo I përmirë popullatës, sensibilizimi. Unë ndalesha pak tek si mund ta kuptojë njëri që është një grip I zakonshëm. Apo është një grip I cili mund të komplikohet. Apo do të vrapoj me një herë në urgjent. Do të thotë që gripi ka një ecuri të vetën që shkon nga 1 deri në 5 ditë. Pra 5 ditët quhen ditët maksimale të temperaturës lartë që zgjasin te një person I cili quhet që është me grip. Me shenjat që unë përmenda pak më lartë. Nëse kalojnë 5 ditë nga kjo temperaturë, atëherë e sigurt është një gjë që gripi vet ka mbaruar si sëmundje dhe ka hyrë në fazën e komplikacioneve. Ose ndërkohë mund ndodhi gjatë kohës se ti smuresh me grip, mund të ndodhi dhe pjesa e komplikacioneve. Sepse në qovë se flasim për komplikacione të aparatit respirator, kolla është shenjë e gripit. Kolla është shenjë edhe e prekjes së mushkrive në këtë rast në komplikacione. Naturisht, një kollë më pakët e krahasuar me një kollë më të shumë evidentohet nga personi vet, ose evidentohet nga pjesa e familjarve. Pra një gjendje më e rënduar nga ana fizike, ku e para mbetet temperatura, e dyta mbetet vështirësia në frymarrje, që është shenjë shumë e madhe, e cila duhet vlerësuar nga ana e personave të smur, atëherë janë dy kritere madhore që të detyrojnë për të bërë vizitën mjekësore, në çfarëdo lloj ore ditës apo të natës në kushtet e spitalit. Ku dallohet një ftohje, të themi nga gripi? Ftohja si ftoja është e madhe, nuk është e vogël si term. Po, jam thon njerëzit janë ftohur. Okay. Në konceptin ton mjekësor, ftoja është infeksion I rrugëve të poshtë me respiratore, pra pneumonia, e cila bronkopneumonia, shumë korrekt, e cila ka temperaturën, kollën, ndonjëherë vështirësi në frymarrje e tjera më radh. Edhe gripun e përmenda që ka këto shenja, por këto janë pak më të lehta te një person që ka grip të pak komplikuar, pra më pak të rënduar, dhe janë më të shtuara si shenja në qofë se prekin një person I cili ka smundje kronike. Pra në qofë se ti ke një smundje kronike të mushkrive, ti aty e ke themrin e akilit. Dhe gripi atje do të... Do shkoj më shpejt dhe do paraqesë situatë më të rënduar në krahasim me një person I cili ka imunitet, pra forca imunitare normale. Dhe prandaj nga ana mjekësore referohet që vaksino atë grup që është grupi I riskut. Tashmë jemi në fazën që vaksina misioni më të madhe ka kryer, po nuk është më vonë për të vaksinuar për persona që nuk janë smurë. Pikërisht, unë për këtë do t'ju pyesja. Mund të vaksinohemi në, meqense doktoresha merret edhe me fëmijët, mund të vaksinojmë fëmijët në patjetër këtë periudhë? Po, deri në momentin që ata nuk janë prekur nga virusi I gripit, mund patjetër që mund të vaksinojmë në këtë periudhë. Pra nuk jemi vonë ata që s'kan bërë vaksinën? Nuk jemi vonë, do ishim në një kohë shumë më të mirë për kohën kur është bërë sensibilizimi I popullatës, por natyrisht ne kur themi që në vjesht, vaksinohu në vjesht për të qenë gati në muajt që vijnë, ka njerëz që kryejnë në mënyrë korrekte, dhe ka që e anashkalojnë ose nuk e dinë si informacion që ofrohet, ndaj kur ti shkon bën vizitën mjekësore, të thuhet edhe pjesa që një kategori njerëzish e kanë të mbuluar pjesën e vaksinimit. Megjithatë, vaksina e gripit që gjendet në vendin tonë, I mbulon të gjithë viruset e gripit që janë në qarkullim, sepse njerëzit janë të shqetësuar edhe për këtë. Po, vaksina, kur hidhet në treg, ka shtamet e atyre viruseve që do t'jenë në qarkullim për sezonin. Prandaj, kjo është vaksina që mbulon ato shtame që janë aktualisht në qarkullim. Pra edhe nëse të zë gripi, atër do të zëj më lehtë, se sa që do të dushinte nëse nuk ke bërë fare vaksinë. Shumë pak persona që vaksinohen, prekin nga gripi. Shumë pak nga ato që vaksinohen, ose I zë, dhe nëse I zë gripi duhet të konfirmohet që është grip, dhe nuk është një katarë stinor, dhe naturisht nëse prekesh nga gripi, prekesh në një gjëndje shumë më të letë nga ana shëndetësore. Ajo që ka shkaktuar më shumë panik ditët e fundit, ka qenë përmendja e gripit të derit.
A është virusi AH1N1 gripi I derit? Tashim ju pyetët që çfarë mban vaksina. Unë do të them dy fjalë shkurtimisht, cilët janë shkaktarët e gripit, janë virusi A, virusi B dhe virusi C. Sa I takon virusi C nuk është aq shumë I rrezikshëm për jetën e njerëzit dhe ky virus nuk është vështirë në vaksinë. Dhe vaksina kur prodhohet, studiohet nga ata që janë prodhues shumë mirë të vaksinave. Dhe kompetent. Kompetent dhe studiojnë çfarë të qarkulloj. Vaksina e cila aktualisht është ofruar në qendra shëndetësore për personel dhe për të smurët që unë përmenda. Apo për njerëz që dëshirojnë ta blejnë, sepse është një kategori njerëz që e kanë mundësinë për ta bler dhe dëshirojnë ta blejnë. Atëherë vaksina mbulon virusin A dhe virusin B dhe pikërisht atë anë që ju përmendët për gripin e derit. Sigurisht në popull ngjit më shumë fjala gripi derit sesa gripi sezonal. Pra, është më e bukur fjala grip sezonal, ndërsa është më goditse në kuptimin mediatik fjala gripi I derit. Po në fakt është gripi I derit ai që po qerpon. Jo, nuk është gripi I derit, është gripi I shkaktuar në 99% të rasteve nga virusi A, I cili ka burim infeksioni njeriu në smur ose personin që është në periudhë që po e mbart virusin pa shpalosur shenja klinike. Kështu që deri duhet rrinë në vendin e vet dhe ne të flasim për si infektohemi nga virusi AH1N1 ose B-ja. Dhe për hirë së vërtetës, nga ekzaminimet që janë bërë deri sot nga laboratorike, predominanca absolute I takon virusit A në një shifër mbi 98%. 98% të të prekurve është A. Është A. Ku ndryshon virusi A nga virusi B në këtë? Sepse është më I fuqishëm, më virulent, pra më I rrezikshëm, e thën pak në vijat përgjithshme për shëndetin e popullatës. Ç'u mund të themi atëherë për cilësinë e vaksinave? Shpeshherë njerëzit përpiqen t'i blejnë vetë në rrugë private ato, t'i sjellin nga jashtë. Vaksinat që gjenden pranë poliklinikave shtetërore janë vaksina, janë efektive, janë efektshme, absolutisht po, të efektshme. Industria e vaksinave është e madhe dhe gjithmonë prodhojnë vaksina të efektshme, nuk hedhin në tregun. Jo, ideja është të bëjmë thirrje të gjithëve që mos harxojnë parat. Jo, dhe më duhet kur I kanë falas në poliklinika shtetërore, mos harxojnë parat nëse ato mbahen në kushtet e duhura dhe janë shumë efektive. Këtë do të thosha që pjesa e kushteve të mbajtjes dhe transport vaksinave në shtet është jashtëzakonisht shumë e rregullt, sidomos sepse ka të tjera kushte dhe të tjera zinxhiriftohës që neve I themi për transportin e vaksinave, është jashtëzakonisht shumë I rregullt. Pra shteti mund të transportojë shumë më vaksinë se sa dikush që merr dorazi. Ka dhe një gjë tek, më falni, tek Po patjetër. Më fal, më vesha tek procesi I vaksinimit që vaksina vjen në një periudhë caktuar, sa më herët e bën. Aq më shpejt largon dyshimet që mënyra si është mbajtur kushti si është transportuar dhe ka një gjë që prodhues të vaksinave nuk janë kompani të palicencuara. Duhet ta dini këtë gjë që ato vaksina, ato vende që prodhojnë vaksina dhe vaksina që ka hyrë si në Shqipëri, ashtu edhe në vende tjera, është një cilësi shumë të mirë dhe unë këtë e them me siguri shumë të madhe sepse për faktin që unë e bëj vetë do të thotë që nuk mund t'i them dikujt tjetër që bëj vaksinën nëse nuk vaksinoj pjesën time apo të familjes time. Po përse rezistojnë të vaksinohen shqiptarët? Njerëzit ka një problem. Nëse I thua që e ke vaksinën falas, popullata mbetet para gjykuese. Pse e kam falas? Kur ti ja I thua me pagesë, thotë që është kosto e shtrenjtë për ta blerë, kështu që e mesme art është pak e vështirë të gjehet, por ka një gjë. Çfarë të ofrohet nga institucionet shtetërore? Janë të sigurta, nuk bëhen nga individ caktuar, bëhet nga komisionet caktuara që marrin vendim për prurjen e këtyre vaksinave, pra ka njerëz që mbajnë përgjegjësi. Nuk është se është vendimi I një njeriu që thot ai marrim dhe pra njerëz caktuar që mblidhemi dhe vendosim po apo jo procesin e vaksinimit. Kur mendo të arrij kulmin gripi? Atëre ne kemi hyrë në hyrje, ne kemi hyrë, po ngjitemi, jemi në ngjitje akoma, kështu që në këtë rast I bëjmë thirrje popullatës që tjetë në vëmëndje, dhe nëse ju përmëndi, unë do ngellen prapë të rastet që kanë bërë vdekje, sepse rasti që kanë bërë vdekje sensibilizon fort populatën. Unë nuk e di nëse ata njerëz kanë qënë të shëndetshëm, apo kanë pas një smundje kronike mbrapa. Por do thotë që shumë shpejt shërohesh apo largohet gripi, por ama e përsëris gripi është edhe smundje vdekje prurëse. Ndaj, nxitoni, a I grupë populatë, që e ka mundësin për të vaksinuar dhe ka sëmundje kronike të vaksinohet,
dhe ata persona që kanë temperaturë të lartë apo gjykojnë që kanë probleme që nuk shkojnë mirë me shëndetin e tyre, të drejtohen tek mjeku përkatës që kanë. Të mjeku i familjes. Të mjeku i familjes, përjashtim bën këtu rasti që duhet të vlerësoj që nëse një person ka rënë në gjendje komatoze. Pra, ti një person e ke me temperaturë dhe papritur, ai humbet ndjenjat. Ndjenjat. Tëre gjithë shkallët ka përcehen dhe shkohet në urgjencën e spitalit më të afërt. Duke pas dhe një shërbim ambulancës që transportojnë pacientët, aty ka persona të kualifikuar për të diskutuar në çfarë situata shëndetësore janë personat dhe a e vlen nga ana shëndetësore transporti I tyre, po them nga Kuksi, nga Tropoja, nga Librazhdi, nga Elbasani, për t'i çuar në spitalet e rrethëve ku ata banojnë, apo në qendra spitalore universitare në Tereza. Në qendrën tonë ka pacientë që janë nga Tirana, e cila mban peshën kryesore për shkakun e numrit të lartë popullatës, dhe natyrisht që në Tiranë vijnë dhe të smurë nga rrethët që gjykohet që kanë komplikacione, të cilët janë të shtruar. Nuk mund t'i përballojnë rrethët pacientët me komplikacione? Në një pjesë të rasteve, po, në një pjesë të rasteve jo. Në fund fundit, për këtë punë është shërbimi terciar, shërbim universitar, që do thotë që kur mjeku që është atje e gjykon që rasti nuk mund të qëndrojmë atje, është e drejta e tij dhe është e drejta e pacientit që të vijë për të marrë një ndihmë më të kualifikuar në Tiranë. Po, do veçoja po shumë gratë në gravidancë. Shatzana. Gratë shatzana, po. Duhet të kenë shumë kujdes. Shumë kujdes. Duhet vaksinohen. Duhet ishin vaksinuar ato që janë gravide. Pra, prandaj është tendenca që kryesisht tentohet për gravidancat të planifikuara. Pra, për shatzanit planifikuara. Në mënyrë që nëse ti ke në plan që në vitin 2012 të perceptosh një fëmijë, e ke pasur mundësinë që të vaksinohesh muajin shtator, tetor, nëntor dhe këto referime jep shumë mirë qoftë mjeku I konsultorit të grave, patjetër, pediatri. Cilat janë këshillat që jepni grave shtatzana? Edhe në këtë kohë ato mund të vaksinohen si gjithë të tjerët? Jo, në këtë kohë, jo, ja, nuk mund të vaksinohen. Megjithatë, ashtu siç foli edhe doktor Resha, mirë është që shtatzanit tani janë shtatzanit planifikuara, por nuk është vetëm problematik, domethënë vaksinimi për pjesën e gripit, edhe vaksinimi për frullthin. Duhet patjetër që gratë të cilat janë duke planifikuar një shtazani, sidomos ato që I përkasin periudhës viteve që kanë lindur në vitet 80-90, mirë është që të kryejnë vaksinën e frullthit të paktën 4 muaj përpara shtazanisë. Edhe vaksinën e gripit. Edhe të gripit, patjetër. Edhe vaksina e gripit duhet bërë 4 muaj përpara shtazanisë? Jo, më fal. Jo, këtu ka një lapsus të vogël që Në tremujorin e parë të gravidancës, ka indikacion bërja e vaksinës kundër gripit. Pra mund të bëjmë tremujorin e parë? Mund të bëjmë grua, pa. Grua që është gravide, dhe në vijin të kësaj, unë të thosha që ne kemi pas të shtruar, po e them sepse vlem për të sensibilizuar njerëzit, kemi pas një grua shumë të rënduar në muajin e 8 të gravidancës, e cila bëri një betejë shumë të madhe me gripin dhe me pneumoninë nga gripi, e shtruar në shërbimin tonë terapisë, pra në repartin tonë të terapisë intensive, në reanimacion, dhe për fatë mirë, ja ka dalë edhe ajo, edhe fëmija që e ka. Por, ishte një situatë shumë rënduar. Betej për jetë avdekje, të sebe? Betej për jetë avdekje, me disë nënës, fëmijës dhe gripit. Dhe për fatë mirë, ne ja dolem, pra gjithë ekipi që punon në atë vënd, ja doli që ajo grua sot është shumë mirë, edhe ajo, edhe bebi saj, që është planifikuar për të ardhëm në jetë në basë një dhe dy javësh. Nëse përjashtojmë humbin e jetës, çfarë I bën gripi një gruaje shtatzën? A ka dëme me fëmijën? Patjetër, gripi një gruaje shtatzën e agravon situatën, sepse ajo mban në veten e saj dhe një person tjetër dhe agravon shëndetin e saj dhe ka efekte madhore, ato që quhen në gjuhën mjekësore, dëmtime të fetusit brenda dhe rëndimi në dorë paralel ose vdekja mund ndodhi paralel edhe te nëna te fëmia. Kështu që mbroju në periudhën e muajve të parë që mos të preki gripi në muajt e fundit. Sepse një grua që është gravide, është pra shtatzën, është e pamundur që të rije izoluar, që mos ketë kontakt me asnjë person, me të tjerët, dhe është një person që është më vulnerabël se sa personat e tjerë, është më receptive për të marrë virusin, për shkak se vetë gravidanca
ul pak forcat mbrojtëse dhe të bën më gati për të marrë virusin e gripit. Kur pritet të ulet numri të sëmurëve? Do të thënë shkurti do të jetë kështu me shumë grip, me epidemi? Po, do të thënë duke qenë se po, më falni se ndoshta. Jo, asnjë, kjo është ideja, domethënë Marsja më pritet do ta rregullojë situatën. Po, shkurti do vazhdoj të ngjitet kurbe. Kështu që un prapë i them personave që janë të shëndetshëm që të drejtohen në vendin e duhur, pa përjashtuar spitalin, sepse spitali është vendi ku merret niveli më I lartë I ndihmës për sëmundjet caktuara dhe për gripin për formën e rënduar. Kështu që bëj një vizitë mjekësore. Kryej vizitën te mjeku I familjes, riktheu te mjeku I familjes. Mos shkohet në farmacia për të marrë medikamente, e cila e tani është e ka forcuar shumë dhënien e medikamenteve. Dhe unë do të citoj edhe pjesën e si mjekohet gripi. A ka mjekim apo jo për gripin? A ka mjekim apo jo për gripin? Për gripin. Mos marrim antibiotik njëherë. Jo, antibiotiku edhe mund të merret. Pra, kur je me grip? Po. Sepse ka një gjë. Vërtet është smundje virale. Domethënë është virus dhe kur thua virus, nuk tingëllon mirë në veshin e kujto që edhe thua virus dhe përdor antibiotik që janë kundër bakterieve. Po. Atëherë, antibiotiku përdoret për ata persona që janë të shtruar në spital për gripin dhe që ndodh që aktivizohen bakterie dhe në këtë lloj situate ti ofron atij personi edhe antibiotikët. Pra kriteri që përdoret antibiotiku në kushtet e gripit është vetëm atëherë kur te ty aktivizohen bakterie që ti je me sëmundjen e gripit dhe për këtë arsye për bakterin që është te ty përdoret antibiotiku dhe nuk do rrihet më mendur dhe antiviralet që përdoren në rastin e personave kur kanë komplikacione të gripit siç është tamifluja ose oseltamiviri. Këtë gjë ndenë në farmaci ne mund t'i marrim pa këshillën e mjekut? Jo. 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 Edhe antibiotikun, nëse ti e ke të nevojshëm, do ta përcaktoj vetëm mjeku. Absolutisht. Nuk mund të marrim me ndihmën e farmacistit, siç bëjmë rëndom në fakt, antibiotik. Jo, unë nuk dua të dal kundër farmacistëve sepse ata janë pjesë shumë e mirë e stafit mjekësor që jam, natyrisht që me sensibilizimin e madh që është bër, edhe dhënia e antibiotikëve është relativisht më e kufizuar. Janë ndërgjegjësuar njerëzit. Jo, janë të ndërgjegjësuar. Farmacisti vjet para një presion që ti shkon dhe I thua, "Unë dua këtë antibiotik." Dhe ai do ta shes. Nëse ti shkon me një recetë mjekësore, ajo është më korrekte për të marrë nga ana mjekësore, kështu që nuk është e prerë me thikë që çdo njeri që ka grip kategorikisht nuk do marrë antibiotik, por do marrë vetëm personi I cili gjykohet që po bën komplikacione të tipit bakterial që kryesisht I takon në kushteve spitalore me siguri në moshën pediatrike, edhe moshave edhe pjesës ambulatore. Mund na thotë diçka doktoresha? Po, patjetër. Për këtë gjë? Po, fillimet. Fillimet e gripit, domethënë kur fëmijët paraqiten për herë të parë tek mjeku, jo detyrimisht duhet direkt të mjekohen me antibiotik. Megjithatë, shikohet edhe kursi I sëmundjes, si vazhdon dhe zhvillohet gripi tek fëmija. Atëherë fillojmë edhe në mjekët pediatër të gjykojmë, të paktën pas një periudhe 3 ose 5 ditore, siç thaj doktoresha, me një temperaturë të zgjatur, me probleme respiratore, atëherë fillohet edhe kurimi me antibiotik. Mund të bëjmë një krahasim me vitin e kaluar, si ka qenë situata vjet dhe si vjet? Duke folur qoftë për rajonin, qoftë për Europën, për shkakun se të dhënat që merr sot janë shumë të updateuara lidhur me gripin që është në mbar Europën. Atëherë është pothuajse e njëjta situatë me ca lëvizje të vogla shifrash midis 2018-s dhe 2019-s. Kështu që ajo që ne duhet të sensibilizojmë njerëzit është që kush është smur, të kërkojnë ndihmën e dur në vendin e dur, të marri ato preparatet që janë më të zakonshme për gripin, paracetamol, patjetër, gjithë llojet e preparateve që ulin temperaturën, aspirin. Përjashto aspirinën, e cila tek fëmijët, moshën pediatrike nuk është e këshillueshme. Tek mosha pediatrike gjithmonë paracetamolin dhe ibuprofenin. Në rastet kur edhe duhet t'i alternojmë, kur fëmia bën temperaturë më të shpeshta se çdo 3 orë, atëherë mund të alternojmë paracetamolin me ibuprofenin. Aspirina është dëmshme edhe për të rriturit apo vetëm për fëmijët? Aspirina ka një problem që nëse përdoret në moshat deri 14, 15, 16, 17 etj. Dhe nëse ti je sapo ke marrë virusin e gripit, është e aftë që jo vetëm të uli temperaturën, për të cilën ne e marrim, pra i referohet atyre që e marrin, por
shkakton atë që quhet sindrom e rej, e cila është pothuajse vdekje prurëse. Që ndodh në situatën kur pacienti është me grip. Mm-hmm. Dhe ndaj në moshat pediatrike nuk ofrohet aspirina, ofrohet paracetamoli dhe për këtë arsye është trendi që sot gjithë popullata përdor kryesisht paracetamolin për të ulë temperaturën ose preparate të tjera, siç janë ibuprofeni, voltareni e tjera më radh që janë besoj të njohura për popullatën si preparate që ulin temperaturën, qetësojnë ndimin e kokës, ulin ankesat e përgjithshme sepse në fund fundit njeri kërkon komfort për smundjen që ka. Nuk dëshiron që të ketë dhimbje, as dhimbje mm-hmm. koke, pra dhe të gjitha këto situata të të qenit konform I realizojnë preparatet antipiretik ose ata që ullin temperaturën dhe përmirsojnë anën fizike të personit. Këtu duhet situar fort edhe marja e lëngjeve që thuhet rëndom për popullatën, e cila nuk është një gjë shumë e madhe, por duhet të qenë është rëndësishme sepse ti shmang marjen e atij serumit të famshëm në kushte spitali, nëse e merr në kushte shtëpie që nuk është besoj ndonjë gjë e vështirë, qoftë edhe uji I zakonshëm që ne e përdorim, zëvendëson lëngjet që nuk humbasin gjatë kohës që kemi temperaturë ose gjatë kohës që ne nuk arrim të ushqehemi në mënyrë korrekte. Pra të qëndrojmë të hidratuar, të vaksinojmë veten, të vaksinojmë fëmijët, vaksinat janë falas për fëmijët dhe për të gjithë rriturit mbi 60 vjeç, apo jo? Të vizitohemi, të shkojmë tek mjeku, të shkojmë atje ku duhet, mos vrapojmë direkt në qendrën spitalore universitare, në urgjencë, sepse atje mundësia për të ngjitur një tjetër sëmundje pse jo dhe fruthi, e cila është mjaftueshëm e rrezikshme, është shumë e madhe. Doktoreshat, unë falenderoj që ishit me ne në aty debat dhe që informuam edhe shikuesit me këtë gjëra që është domosdoshme. Faleminderit që na ndoqët, ne do të rikthehemi nesër në orën 18 me një tjetër temë. Faleminderit.